Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Ejona të dua, Besi bën dedikimin e bukur për partneren e re. Prej disa javësh, dedikimet e Besit në rrjetet sociale kanë ngjallur kureshtje dhe spekulime, ndërsa tashmë gjithçka duket se është bërë më e qartë. Ashtu siç ishte parashikuar, pas lumturisë së aktorit fshihet dashuria. Gjatë një koncerti të mbajtur ditën e djeshme, Besi vendosi t'u japë fund pikëpyetjeve dhe komenteve të shumta nga ndjekësit, duke zbuluar publikisht personin, të cilit i dedikohet tatuazhi i tij i fundit. Përballë publikut, aktori ndau një moment emocional që u shndërrua menjëherë në një deklaratë dashurie. Duhet të jeni falënderues Zotit në ditët tuaja më të mira dhe në ato më të errëta. Unë gjithë jetën time kam bërë për të qeshur për publikun, vetëm kam bërë për të qeshur dhe kishte vite që më kishte humbur buzëqeshja ime. Dhe meqë më keni pyetur aq shumë nëpër komente dhe nëpër mesazhe për tatuazhin që kam bërë, dua të falënderoj Zotin që më në fund më solli afër dikë që më solli buzëqeshjen. Ejona të dua. Pas këtij rrëfimi, mesazhi ishte më se i qartë. Ejona është emri që i ka rikthyer buzëqeshjen aktorit, duke bërë atë të shfaqet më i lumtur se kurrë. Në fakt, gjithçka nisi pak javë më parë, kur Besi publikoi në Instagram një foto të një tatuazhi misterioz, ku spikaste emri një gruaje dhe një datë, ndërsa imazhi shoqërohej nga një këngë romantike. Postimi ndezi menjëherë reagime dhe aludime, të cilat tashmë gjejnë konfirmimin e tyre.